Pasi e ndoqët pjesën e parë të videos, ku 71 vjeçari kishte torturuar për muaj të tërë një nga viktimat e tij, tani do të ndiqni videon e dytë të pjesës së dytë të këtij emisioni Pa Cenzurë, ku flet viktima tjetër e cila ka qenë e torturuar nga i njëjti person, 71 vjeçari. Frin, se qika natën shumë kajke, shumë, edhe më kapqin si gërqët. Edhe e kisha të vogël edhe po më thot, tha, frin, tha, filan njeri. Thash, hajde po shkoj, nuk ma ka marrë menja që mundet me pas që si manjak njerëzit, edhe e ku marrë qikën i kish një vjetë. Ama qika kur hecke dyqysh i ngreke kamt. Adin, edhe më thanë, edhe fryn, edhe që s'po hec mirë, edhe për krejt senët. Adi, thash, për marrë qikën edhe po shkoj. Adin, si një nanë që nuk e menon se a u dasht me marrë burrin a najkon. Edhe unë kur kum hije, taman jam hunq, a i kam shel derën. Një qelë. Po, edhe unë i thash, më falë, ma pse i të më shel derën? Nuk ki nevojë, edin. Ama ishte ditë, tre ditën. Jo, tha, pe msheli se, ty bestik tha, tha hine gjinët. Stekfërullah, mu nisi me më ka panika, mu tutën. Edhe qika nisi shumë me kajtën. Shumë, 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 shumë. Edhe aj veç ja ka vënu dorën qikës qëtu, edhe qikën ma bani dru. Nuk dike qika, as kajke, as livritke, as hiq. Edhe mu më kapi panika, nisa mu dridhën. Veç më ka shtrëngu qëtu mas qafe. Kush aj? Aj po, më ka shtrëngu edhe e ka shlu dorën të poshtë, edhe unë mu ka ba si mjegëll aty. Nuk kum pa kur gjo, si mjegëll. Nuk e di qysh ma ka dhanë Allahi atë forcë, veç e kum kap qikën edhe kum dash me dalën, me hikën. Aj më ka ngreje. Unë gjë se ka me të fry se ti ki nevoj mu fry, jo qika. Une nuk e di me qëfar vedi edhe i kum shu tavolinës me kam. Kur i kum shu tavolinës me kam, mu ka nis gjaki me më shpërthyje. Edhe në qatë moment ishte reja vet aty. Reja vet kur e ka një britmën të bërtitën, ka ardhë poshtë se as rejat, as djemt nuk i folshin këtina. Nuk kishin komunikim me këto. Aty vike erë e keqe. Vike erë e keqe. Kur i kum shu në tavolinës, ma ka ba veç s'ka pshtu gruja jeme, po pshton ti prej meje. S'ka pshtu gruja jeme, ti ke pshtu prej meje. Unë ja kum ba qarën e ty s'po ta baj. Veç ka ardhën reja vet, veç i ka thonë shpejt qele derën. E ti shpejt qele derën. Nuk e di qysh e kum ngrejt derën edhe kum hikën. Kur kum mri e poshtë se në Dijon s'ke ka e. Kur kum mri në atë të pozën, mu më ka hup vedia me gjithë qikën. Burri jem u ka në punë, në moment e kanë thirrën, do me thonë, numrin, telefonin e kanë gjetën. E, kjo, do me thonë, u kanën shumë se shumë mund ka pa problem edhe me burrin, se na i kina shku edhe te shtëpia. I kina, do me thonë, i kina hi me dhunë mrena, se ai kish majtën edhe foto të grave tjera, do me thonë, kish në shtëpi, me ba mi lyp atina, ai kishte me shenjë, do me thonë, të grave tjera, foto në vizume. Kur e ka pa burri jem, do me thonë, me gjithë shok kanë shkue, kur ja kanë qelat sanakin, ai kishte aty lloj-lloj magjie, lloj-lloj pisllëke, na për kese diçka. Ka nis të më preke knena, te poshtë, kur ka nis ka gjini me më prekën, mua më ka hup vedia, do me thonë, ama ma ka dhënë Allahi një forcë, do me thonë, ma ka dhënë një forcë që unë e mi një herë jam kfjellën, veç mas unë i kum përjetu ato, ndoshta edhe më ka prek edhe ma shumë, se unë isha kon bluzën e kisha pas të si mantil të shkoqët. E kisha pas të shkoqët. Edhe ai e tentoj me mba edhe diçka tjetër, se qikën ma bllokoj. Në me thonë, qikën ma bllokoj, edhe unë sot e kësaj dite, edhe unë edhe qika nuk jena mirë. Edhe unë edhe qika nuk jena mirë. Qika eme veç kanë, non stop, veç kanë. A unë si t'ja nise ajo me kajtën mue, më rrokin ato. Edhe non stop gjaj tesha të shkoqta, do me thonë më paraftyrohet aj, si tu më paraftyrohet aj, unë e veç nisi dridhna edhe ja nisi me kajtën. Edhe ku hi unë në punë, ku asi, aj qaty është. Çudi e madhe është qysh mundet një njeri që ashtu me bëhen. Ka ardhë me këtë. Ka. Do me thonë, kur i kena shku na në shpi me dhunë, djemt e vet nuk kanë besu në fillim, kur kena hi që ashtu me dhunë. Nuk kanë besu djemt e vet. Ama tash më duket edhe ato janë vërtetue. Edhe ato janë vërtetu se çfarë babe kanë. Se kur ka nis me më prek mue, edhe burri jem i pat thonë qysh munësh ti me përmen Allahin. Qysh munësh ti te xhamia në Çair e kam përzanë. Qysh munësh ti me Allahin me pas në gojë kur ban kësi sene. Qysh munësh ti me, me përmen Allahin. Qysh unë sot e kësaj dite unë nuk jam, nuk jam ma ajo që jam kanën. Edhe më doket që kurrë s'kam me mujtë me ba që jam kanë. E kam, do me thonë, kum pas shumë stres atë moment kur ka nis me më prekën, qikën kur ma ka bllokue, nuk e di qysh ka mujtë atë moment me ma blloku qikën. Do me thonë, qafën qëtu ma ka trusën shumë, edhe më ka qitë ujë në qafë. Kur ka shku uji te poshtë edhe ka nis edhe me më prek te poshtë. Do me thonë, nër, ma, nër bluzë e ka shti dorën, edhe ka nis me më prekën, edhe unë nuk kisha fuqi mi thonën që nuk hiq mu qafës, nuk, nuk kisha fuqi mi thonë, se ai ta hupke fuqien krejt. Ta hupke fuqien me atë ujin që ta qitke, ai ta hupke fuqien krejt. Do me thonë, bajke si tjetër njeri, si mu kanë tjetër dynja. Do me thonë, veç Allahi më ka rujtën, ma ka dhanë forcën atë moment, edhe faleminderit për rejës vetë që ka qillue se nuk zhdrypke ajo, ndodh çka ndodh. Do thonë, unë nuk s'muna me harru atë gjaki që më ka plas kamve, edhe, edhe qysh ma ka dhënë Zoti atë forcë nuk i kum ni dhimtat e trupit. Veç qona, nuk e kisha për veti ta pshtoj qikën se Unë e thash, ma bllokoj edhe qikën, mo. Ma bllokoj edhe qikën, se qika nuk livritke. Dru, u ba krejt e verdhë. Do me thonë, u ba krejt e verdhë. Edhe na kur kina shku në spital, ju kina thonë, do me thonë, kanë çu me ndihmë të shpejt. E te ajo dhoma tjetër çka kishte? Çka s'kishte? Çka s'kishte? Do me thonë, kishte tesha të shkoqta të grave. Kishte brekë, kishte tesha të mrenshme të grave. Do me thonë, kishte foto gruja që unë e kum njoftën, m'ja majt foton e asajna. Tjetër? Ai, ai bajke me nevojën e vet. Nevojë, era nevojë vike aty. Me nevojën e vet. Preke nevojë edhe fryke, për shembull qikën, ma, ja preke kamën, me nevojën e vet. Nevojë e madhe, ai bajke magjia me nevojë të madhe. Aty vike, për qato nuk të ka shti tyje, aty vike era mm, nevojë e madhe, vike era keqe. Majke tulifar uja, tulifar... Ai nuk mundet mi nalë këto sene, kur? Se ai e ka ato në gjak e ka e. Mi u ba mas grave, është i obsesionu mas grave, mas qikave treja, mas grave. Po, mas qikave të treja, po. Po, ama edhe mas grave. Mhm. Ai nuk e menon pasojat se çka, do me thonë, na, të, kur kina shku me burrin tem, aty u ka, u ka bo luftë e madhe, ka ardh policia, Kanë ardhë krejt. Policia se burri jem ka nis mi thy krejt senet çka ekzistojnë aty. Ka nis mi u mshu krejt seneve. Do me thonë e ka kap për fyti. Burri jem e ka kap për fyti. Se me pru në gjendje, me ardhë gruja mu fryje edhe me pru ti në qatë gjendje, është diçka jashtë normales. Ka ardhën për, për hall ka ardhën. Për hall ka ardhën. Edhe ti mu mu me më qitë ujë ashtu me mba, e.